Mirë, ja ku jemi në pjesën e fundit të programit, Angela, Andi e Vini kanë mbritur në studio, janë të tre aktivistë shumë të ethshëm për mbrojtjen, për mos prishjen, do kisha thënë unë, të teatrit popullor. Fillimisht, duhet ju ngacmoj me një mini shaka në qofë se është e tillë, në një fotografi, policia është parë, ja ku është, dhe, në pranë ndërtesës së teatrit. Kjo mund mos ketë fare lidhje, dhe këtu dikush do të kishte thënë që ju bëni fake news, kjo s'ka lidhje e fare, por në fakt duke filluar nga Vini, teatri mund të konsiderohet i kërcënuar minut pas minuti, orë pas ore? Pa diskutim, dhe nga ana normative është i kërcënuar. Fizikisht nuk kanë çaj bëjnë për moment, sepse aty ka njerëz që e mbrojnë. Kështu që vetëm një formë është ata testojnë gjithkohës, domethënë për të parë si është reagimi, sepse këtu dihet që këtu ligjet nuk kanë një kuptim të madh. Domethënë ka një luftë nervash tani ndër të tjera? Absolutisht. Për mua janë shanset zero që ta rrezojnë teatrin kombëtar. Për mua kanë shanset zero. Edhe në aspektin ligjor, Ervin, ligji fusha ka rënë. Do thonë një muaj pasi ka mund ta di pse ka rënë, sepse e ka kaluar kohën, ka kaluar kohën, kishte një muaj kohë të negocionte qeveria me kompaninë Fusha, gjë që nuk u bë. Dhe kështu që praktikisht ka rënë ligji Fusha. Do të bëjë një ligj të ri nga fillimi me të negocojë me një kompani tjetër. Dhe personalisht mendoj në këtë situatë që është dhe politikisht shumë ngarkuar, domethënë do ishte një vetvrasje politike e Ramës, çfarë do të ndodhte. Kështu e shikoj, nuk e di. Pa hape njerë kraun, zonja Cikoparo. Jo, bëm një shaka, se tham që përmbron teatrin policia. Në fakt, policia që shteti dhe teatri, përvecet në demokraci, kur teatrin e mbron me kushtetut shteti, në gjitha vëndet që shkojnë dhe diktaturës, armiku kryesori shtetit është teatri. Elizabeta e parë kishte armikun kryesor teatrin. Edhe vetë thoshte unë jam Rikardi i dytë, apo jo, kur konti e seksit, deshi ta ishte pikërisht duke vënë teatrin, konti Rikardin e dytë në skenë. Kështu që nuk ka nevojë që shteti ta mbrojë teatrin me polici. Unë jam i bindur që për teatrin sot më vjen shumë mirë që po flasim. Teatri çuditërisht Andi të krijon një ndjesi që ai në një kuptim është i mbrojtur sepse obsesioni për ta shkatruar dhe për ta shoqëruar me ato 3 o 4 kullat mund të mos shkojë deri në fund. Po ca nga ju 6 kulla. Ndjes që hëngra 3 kulla. Marrëdhënia ime me kullat nuk është shumë e mirë. Po se mos më vut kryetar bashkie dhe nuk ja mshova Tiranës gjithandej majtas djathtas. Megjithatë, nuk ishte kjo për të ngacmuar punën me teatrin. Ndiqni një deklaratë kryetarit bashkisë. Tallashi është i paristavrueshëm. Kështu që teatri i ri do të ndërtohet. Jam i lumtur se që 98 nga 100 aktorë janë dakord. Dy për hudhër mirë është që t'jenë, mëse do ishte të merë në bini 100% dhe akord. Pse? Po s'po them asgjë. Se i vini në përbalë gjithkohë. Nuk po them asgjë. Për ata të dy që... Por e ka njëre që duan vjetërsirë, me kemi pas gjyshi që mba një rajgje kotë më shpi, dhe ti do t'a respektorë, se ka njëre që e ka në atë pasion. Tani, duke të referuar prap të, ti ishe i sigurt që teatri nuk do të prishet. Po, kur shoh kryetarin e bashkisë këtu... Po, luam blofin, luam blofin. Po gjithsi luan blofin gjithmonë ai. Bën fortin, e kupton, i duket vetë sikur është një fush boksi. Dhe thon unë jam i fortë, por dua edhe një kundërshtar të fortë. Dhe shpik një armik kundërshtar të fortë. Është një që emocionon, e çon në ekstaz kjo gjë, kështu që thon unë jam i fortë kështu. U them shumë i dobët. Ti e shef një çik më ftohtë këtë punë? Ka ardhur koha në televizion shqiptar të dalë një format i cili ndjek të jetë vetëm për kryetarin e bashkisë, sepse ai praktikisht prodhon ai shumë kohë televizive sa edhe mbas çdo deklaratë që ai do bëjë, ta krahasoj me veprimet dhe çan do në realitet. Po të bëhet një format i tillë që ndjekin vetëm atë, unë besoj se do jetë një gjë e jashtëzakonshme për demokracinë shqiptare. Edhe do kuptohet, domethënë që në çallë gjendje psikopatie ka vënë institucionet, komunikimi publik dhe ai individualisht domethënë. Që siç e tha Neritan Sejamini kur vajti në opinion, tha vetëm gjë që tha sinqerisht ishte mirëmbrëmje. Të tjerat pastaj Angela. Si qesh aty gjatë gjithë deklaratës sepse njerëzit mendojnë që kur Erioni flet me arrogancë ose thotë që gjërat do bëhen, do përfundohen, në fakt ajo është pika e tij më e dobët. Atë ditë ai është më i dobët se kurrë, atë ditë pikërisht sistemi i tij është duke u tronditur, kullat e tij nuk do të bëhen më. Edhe ai sulmon për të mbushur mendjen vetes në radhë parë dhe në radhë dytë dhe njerëzve të tjerë. Po në fakt unë qer sepse e di që ajo është pika më e dobët, është pika ku fillon të bëj goditjen brez, gjysmat nuk i ecin, ne kemi provuar, i kemi kaluar. Edhe është mirë që ta dinë njerëzit tani që kur është më agresiv do të thotë që nuk është i fortë. Përkundrazi, është duke u humbur tavan. Shiko, disha tha ku ishin opinion para
tha që javës tjetër tha kryeministri ka gati tha vendimin. Javës tjetër direkt tha që nga e hëna tha do fillojmë. Ikën tre javë. Duhet të referohem regjisorit Budina, i cili ka bërë një deklaratë shumë fortë, ka thënë që do të ketë njerëz që do të mbrojnë teatrin, që është në fakt ultimative, është jashtëzakonisht e fortë si deklaratë në vitin 2019 për teatrin kombëtar të një vendi, një regjisor të thotë që ne o ta mbrojmë me trupin tonë dhe mund të ketë edhe viktima. Unë mendoj se... Mos është kjo, kjo është pilule fortë për... që ta vendosim. Njerëzit që mund marrin vendimin janë o të dobët, ose nuk janë të dobët. Ose do ta bëjnë, ose s'ta bëjnë. Nuk mund të jetë dhe ashtu dhe kështu. O, Andi, nuk është i kollajshëm teatri. Teatri është një sistem referencë elitar për jo vetëm për Tiranën, por për gjithë Shqipërinë. Por po ata thon keni turbinën, kjo është një tallash ordiner, na lini ta prishim për fundin e vendit. Po, turbina është salla më ordinere që është ndërtuar ndonjëherë për teatrin në Shqipëri. Sepse nuk është sallë teatri. Nuk shikohet teatër, dhe publiku më i thjeshtë e kupton që aty nuk shikohet teatër. Nuk është një gjë e ndërtuar për teatrin. Megjithatë nuk është puna as tallashi edhe as populliti edhe as ai teatri mban shpirtin. Nëse do vërtet kryetari i bashkisë ose qeveria të na bëjë një teatër tri, buru mja kush bulevardi i Tiranës, pa ata nuk duan të bëjnë teatër tri. Ata duan të shëmbin atë që është në fakt atë që është një kult shpirtëror. Edhe sistemi komunist u përpoqë ta bënte teatrin teatr të masave, nuk e dori dot. Njerëzit visheshin me kostum si zotrin kur shkonin teatrin kombëtar. Pra Velia po përpiqet në Tiranë të shëmbë një sistem vlerash, që është pikërisht teatri kombëtar. O, mendoj se po, atë që ka thënë Budina është e vërtetë, sepse është ajo që del nga shpirti i sheshit të teatrit. Për mua unë e shoh teatrin si vatelloja e demokracisë në Shqipëri. Nëse shembet teatri, shembet edhe demokracia. Kështu që jemi të vendosur dhe ajo që ka thënë Budina nuk i luaj asnjë presje. Ai lua me bllofin, pra Velia lua me bllofin, ne nuk luajmë as pak me bllofin. Jemi shumë vendosur në këtë pikë. E kemi palëmuar Velien që me lëvizjet e parkut, me protestat e parkut, kujdes. Sepse aktivistët nuk luajnë me bllofin, po i thonë gjëra troç. Kjo teatri do të jetë fundit i politikë. Nëse ai do tentoj, unë kam bindjen absolute do jetë fundit i politikë. Din. Ka një gjë, nuk e di nosha si kujtohemi për fytyrë, po te liqemi me kap fizikisht me policinosha ka harruar, nuk e di. Më mirë që s'të njohim për fytyrë se kanë dru prapaveprues quhet. Shumë mirë, le ta provojnë ato. Ideja është që ne kemi ndërhyrë fizikisht, unë vetë jam pedagog universiteti dhe kam vendosur që parkun e liçenit ta mbroja fizikisht atko. Sigurisht me shumë kosto, me shumë dije se si shkoj, po tani ka një dallim shumë të madh, sepse atëherë ishim realisht më themi bëshim 100 deri 200 veta. Dhe 100-200 veta për para një shteti që vuri dhe skafandra dhe imagjinoni vetë shëfuqie. Por mos harrojmë që me 40 veta aktiv dhe me 100 veta po themi gam njerëzish, ne ja hoqim projektin, ai e bëri publik, nuk e bëri dot privat siç e donte. Hoqi godinën që donte me bën mes liçenit, domethënë ndryshoi komplet projektin. Me 40 veta. Imagjino tani për teatrin kombëtar që këtu është dhe politikisht është tërë opozita në lojë dhe duket që nuk e ka shitur si kaos, sepse s'ka si është si kaos. Janë të gjithë grupet që janë këtu në hije që janë gati. Madje ka dhe nga qeveria brenda, domethënë që kanë thënë nëse vjen puna atje, ne do hym brenda. Dhe ajo që e di unë fundit që është një garanci shumë e madhe është edhe ju di që do jeni për ta mbrojtur me një deklaratë publike që mund të jap një do jem patjetër. Një lajm unë edhe ashtu mezi e përballoj drurin për hir të vërtetës, po se më nisin edhe nga tre veta. Mjë mjafton, i tregojmë dhe vendin një çik që të mos jetë shumë traumatike. Por nuk ka doje të shtojë një element, domethënë përveç personaliteteve shqiptare, janë shprehur edhe personalitete ndërkombëtare në mbrojtje të teatrit. Biles ka një është një bisedë që është bërë sa një përfaqësues të Europa Nostra, që është organizata më e madhe e trashëgimisë kulturore ku presidenti është Placido Domingo, që po mendohet, po punohet, planifikohet një vizitë Domingos në Tiranë pikërisht për çështën e teatrit kombëtar. Mirë, për momentin teatri është safe. Të shohim dhe ta ndjekim me shumë vëmendje. Jam jashtëzakonisht, më pëlqen shumë ajo që ndodh, ajo situata nervhol që kanë njerëzit që janë shumë të apasionuar që ndjekin në çdo çast, domethënë për një institucion në botë ti vjedhin disa shkronja për qëllime të caktuara dhe të merret vesh për 1/10 sekondës. Natën ka ardhur mesazhi i Elsa Demos, një mesazh që Kadareja do të kishte dashur shumë ta shkruante dikur për batut teatrit i vodën shkronjat për hapë lajmin. Tunç bie. Sa mira fjalë. Mirë, edhe përgjigja ishte u kry. Kjo është pastaj për të vrapur fjalën. Mirë, dua ta largoj temën e diskutimit nga teatri, gjithmonë duke rezonuar rreth ti dhe
tre deklarata të tre njerëzve të rëndësishëm, dua që të më bëni një justifikim o një analizë tani. Shohim bashkë. Nuk ka asnjë paralele midis qeverisë teknike dhe qeverisë tranzitore. Një qeveri tranzitore është një qeveri që ka vullnetin dhe besimin politik për të kryer në mënyrë të plotë dhe shtëruese detyrat që i ngarkohen. Prandaj këto detyra janë përshkruar në mënyrë të detajuar në këtë prezantim, për të mos lënë askënd dyshim që nuk bëhet fjalë për një makiazh, por bëhet fjalë për një detyrë serioze për të rikthyer mundësinë e qytetarëve për të vendosur me votë qeverinë e ardhshme. Pra, le të themi, ka diskurse të ndryshme të forcave politike. Qershori po vjen. Ky lloj artikulimi, do të doja të di çfarë mendoni për këtë. Është një artikulim në kuadrin e një artikulim partiak gjithsesi, që është i drejtohet më shumë mbështesëve të Partisë Demokratike apo mbështesëve të opozitës. Deri tashi nuk është një platformë e cila për mendimin tim është ndarë me qytetarët shqiptarë. Kjo duhet parë nëse do arrij të frymëzojë dhe të përfshinë një debat më gjerë për qytetarët shqiptarë. Në këtë moment që flasim, qytetarët shqiptarë janë shumë të shqetësuar për sa i përket çështjeve që kanë bënë me reformën drejtësie, e cila ka ngjecur vend. Vendi ndodhet në mungesë të gjykatës kushtetuese, në mungesë të gjykatës lartë, dhe kjo do thotë që pushteti tretë, që bën vërtet balancat, është nuk kemi pushtet tretë. Kështu që kemi rëndësi, shumë rëndësishme qytetarë shqiptarë, ose për ata pjesë të cilët po mendon politikisht, reforma zgjedhore. Reforma zgjedhore, pjesa më e shëndetshme e shoqërisë shqiptare po mendon se ky vend ka ardhur koha të ketë një reformë zgjedhore, të çlirohet sistemi njëherë mirë, sepse është një sistem i kapur nga dy partitë kryesore me ndryshimet famkeqe të kushtetutës të 2008. Ndërkohë këtë po e shohim pak si e ka artikuluar lideri i Partisë Demokratike Basha, ndërkohë del juristi i Partisë Demokratike Ogert Bylyk Bashi thot një version tjetër të kundër. Pra ka një mungesë koherencë në këtë që thuhet. Ne kemi kërkuar nga sheshitat kudo që ky vend ka nevojë për reformë zgjedhore në mënyrë që të çlirohet sistemi dhe të dalin talente të reja politike. Nuk mund të shohim, nuk ndodh asnjë vend në Ballkanit, shohim lidera politike. Kapet vendi mat me mat. Nuk ka pandryshueshmëri. Nuk ka çakullim elitash në këtë vend. Dhe pas pati çakullim elitash, jemi në një kënet politike. Pra, është një vend, një popull i papërfaqësuar. Ne të gjithë këtu jemi të papërfaqësuar. Unë mendoj se shtresa e mesme qytetar është e papërfaqësuar. Nuk mund të përfaqësojë një parti politike të gjithë elektoratin shqiptar. Një vend si Gjermania, Franca, në demokracitë liberale, çdo qytetar, dhe më qoftë ai në pikën më të largë të vendit, është i përfaqësuar. Kurse ne kemi gjysmën e elektoratit shqiptar të papërfaqësuar. Deri tashi nuk po shohim një platformë e cila të përfshihet atë pjesë të papërfaqësuar ose ta motivojë atë pjesë të papërfaqësuar të elektoratit shqiptar. Angela? Unë dëgjova me shumë kujdes deklaratën. Ndonjëherë duhet të jesh shumë i vëmendshëm për të kuptuar se çfarë flasin politikanët shqiptar. Përgjithsisht kam qenë gjithmonë mbështetës e opozitave, sepse më duhet bëj detyrën si qytetare. Dhe më përpjekur gjithmonë të dëgjoj me kujdes se çfarë thon opozitat. Problemi është që Shqipëria është ende në fazën që politika është perceptim. Pra cila propagandë është më e fortë, është ajo që arrin të manipulojë. Dhe e keqja është që edhe shtresa e mesme në mënyrë masive nuk ulen të analizojnë se çfarë ndodh vërtet. Kam moshatar, bashkëmoshatar të mi që vazhdojnë thonë po jo, po ja se opozita, se ndërkohë që nuk ulet dhe të analizojnë fakte, që opozita ka nxjerr dosje të mëdha në lojë, ka nxjerr vjedhje në madhe të Astirit, ka nxjerr ka bërë edhe më të madhe, i ka dhënë zë edhe kauzës, po i kthehen prapë kauzës të Atrit, ka nxjerr dosje kriminale, ka nxjerr. Do të thotë që njerëzit duhet ndalen një moment dhe të analizojnë se cili është realiteti, çfarë po bëhet, çfarë po ndodh. Si më thënë, ti mendon që ata duhet kenë kurajon që me analizën e tyre të ftohtë ta kaloj paragjykimin që kanë raport me të kaluarën? Absolutisht. Absolutisht them, të kritikueshme. Që duhet të vi një moment që njerëzit fillojnë dhe ta gjykojnë politikën si një gjë konkrete. Edhe pragmatiste. Si një gjë që lidhet me realitetin e tyre, e cila duhet shpalosi platforma të qarta. Pra nëse sot do t'i kërkonim llogari Ramës, e para do ishte kush të VSH-ja zero. Gjë që na prek ne të gjithëve në planin e parë, ku është të VSH-ja shportë zero? Ku është mjekësia zero? Do të thotë që janë gjëra konkrete që na prekin. Kjo do ta kaloj pastaj politikën nga interesi i dy partive të mëdha dhe interesi për të ngritur politik në atë që është konkrete, që është e përditshme në kërkesën e llogarisë qytetare, edhe në realizimin e projekteve dhe në kërkesën e llogarisë sa realizohen këto projekte. Bin. Nuk kam pas mundësi një takim që zoti Basha thirri në hotel Tirana. Li thonë që për mua e vetme zgjidhje që ka, që ke ti si lider opozitës, po edhe opozita, unë mendoj dhe Shqipëria,
besoj e kam ndjekur mjaftueshëm sa për ta thënë, ndoshta për ta kuptuar ka qenë versione patjetër. Po për ta thënë këtë gjë, që vetëm Zgjidhja është një platformë referendare, siç është bërë kudo në Europë, siç bëri Renzi që e humbi iku, doli nga politika, një platformë referendare e cila kthehet i program politik. Platformë referendare ku preket kushtetuta në 10-15 pika, të cilët i lëvizin gjitha këto. Sigurisht ndryshon sistemi zgjedhor, ndryshon këto të, pastaj përgatitet terreni për këtë gjë. Dhe me këtë ti edhe sikur kundërshtarin e Kipria të ndryshoi në disa fundamente të rëndësishme që janë qelbur deri tani, ku është zgjedhje duhet të jenë të rëndësishme të zgjedhin partinë reale, të mos vidhen, të mos blehen, të mos përçudnohen. Institucionet janë institucione që japin llogari dhe kanë transparencë, mos janë arrogante dhe ignorante dhe diletante, dhe partitë politike të jenë të demokratizueshme, njerëzit mos ikin me qindra mira. Ekonomia të jetë në kontrol, financat në kontrol, kam parasysh këtë pak a shumë. Një platformë shpëtimi, ku ta diun, që nga e drejta për të pasur hapësirë publike, që nga e drejta për të qenë pjesëmarrës në ekonomi, dhe të gjitha të garantohen me kushtetut. Më vjen shumë mirë që përdoret termin shpëtimi. Kam përshtypjen që është përdorur termin shpëtimi, dhe unë e di që ti je profesori i komunikimit edhe kush më shumë se ti nuk mund ta prekësh këtë, po kur është dramë dhe tragjedi kombëtare, fjala shpëtim është fjala e parë që artikulohet. Për mua Shqipëria është një situatë ku kriza nuk është më mes partive politike, por është mes sistemit politik dhe qytetarëve. Gjithsesi, ata nuk e kuptojnë këtë gjë, më vjen shumë keq, po janë komplet out. Ai mund dalin të bëjnë protesta gjithkohës, këta mund të bëjnë përdorin gaz zotësiell se ku ta diun, gjithashtu është qytetari na ka thënë neve unë nuk dua të mendoj më shumë se ç'duhet. Mos ma kërko mua të bëj analistë elaboruar. Unë kam partitë politike flasin dhe media më tregon se ç'flasin këta, ka ca njerëz që media i paguan shtrenjtë që bëjnë ca analiza, në fund fare unë duhet të kuptoj kush është i mirë, kush është i keq, thot populli. Unë kam propozuar përpara kryetarit të opozitës, i kam thënë bëjeti këtë platformë, do të them bëhet me tryeza, se s'u bëhet hape lojën. Moment që ti hap loje, unë jam i parë që të zbresë të re me bë fushat për atë lloj platforme. Mirë, duhet t'ju tregoj diçka tjetër për të bërë një pyetje ju. E shihni veten si kjo kategori që ka sapo ka stigmatizuar në mënyrë indirekte gjithsesi kryeministri Rama? Shohim bashkë. Një forcë e brendshme është përpjekur dhe përpiqet çdo ditë që të pengojë çerrjen e negociatave, duke kthyer këtë aspirat kombëtare dhe këtë objektiv kombëtar në një argument të politikës ditës. Pra, është pikur ju, gjithmonë armiku. Kjo e parë këtë filmin, bunkerët e kërëratë. Në kote diktaturës, në kote demokracisë, shpike gjithmonë armiku i brënqë, në mos armiku jashtë, dhe në gjithmonë shpike një armik. Është teori e njohur dhe nga Chomsky, dhe më thënë. Po të vini që është eksperti i shkencëve të komunikimi, dhe Chomsky e thotë, dhe një nga të pikat e fanshme, duhet shpike një armik pa tjetër, që është fajtori dikush tjetër. Dhe kjo është e vërtet, do më thonë, kjo të rria integrimi, do më thonë që po në merë ka shumë energji e tjerë, në sparim të integromi e mësë njëri tjetëri, nuk po kryojmë njërë kohezion social brënda vëndit, do më thonë dhe në presim të integromi në bashkimin e Europian, që është një platformë që për mua është platforma më, që është platforme shpëtimit për komë shqiptarë. Më falë, mua në fakt për i të vërtetës, kryeministri më duket shumë mirë me shëndet, dhe më vjen mirë për këtë, pa dyshim, por ti përmënde qëpar diçka interesante, Angela, unë duhet të ta bëj pyetjen. Ti the kur kryetari bashkisë tregohet i ashpër dhe i prerë, ai është i dobët. Ky stigmatizim që kryeministri i bëri këtij grupimi, ti e gjen të fuqishëm atë apo të dobët? Rama është konstant në sulmet e veta, nuk është që ka kështu ulje dhe ngritje, po për mua thash, unë Ramës tani ka ngelur të ngrejtë e bunkerët, të nacoj edhe aksione dhe më ka mbritur të kamriku i brëndshëm që nuk i funksionojnë gjërat, ndërkohë që i ka rëshitur shteti nga duart. Kemi mbi një vit që nuk qeverisim, mbulojmë gënjeshtra me gënjeshtra, mbulojmë skandale, kështu që nuk kam më se çfarë të mbroj. Natyrisht që ka ngelur vetëm sulmoj, se nuk kam më se ç'të thotë gjë tjetër. Çfarë do thotë? Çfarë arritje është do thotë? Nuk kam asgjë ç'të thotë, kështu do sulmojmë dhe qëmë armikun e jashtëm. Domethënë ju nuk u shqetësuat nga ky stigmatizimi i kryeministrit? Vini. Jo, unë i qëndroj një ide që fare kam lexuar tek libri i profesorit Tan Fugës, që është shoqëria periferike, me cilin përveç, do të them, marrëdhënieve që kam në jetën akademike atje, e kam pas lexuar gjë përpara. Për mua është libër jashtëzakonshëm, do të them, i shpjegon shumë gjëra. Dhe aty thuhet që në 2004 flasim 15 vjet përpara, që klasa politike nuk e do. Edhe shpjegohet pse nuk e do.
sepse është liria për të vepruar, më thënë, mos rregullimi, mos dhënia llogari, kjo loja politike gjithmonë qarkullon, është një ide që ngelet, është një mit, njerëz e thonë, po do shkim në Europë, shkim në Europë, vazhdo ti, aspiro të shkosh në Europë. Dhe çuditërisht Shqipëria ka për të filluar të mendoj seriozisht momentin që do i thyet miti, më thënë, miti i Europës, kur ti fillon bësh konkret, shikon çfarë mundësish reale ke, shikon kush mund të çojë përpara. Çfarë do të ndodhi kur shkosh atje? Eksakt, domethënë. Dhe unë i qëndroj asaj që klasa politike nuk e do. Për këtë arsye që përmend, vetëm që e duan realisht Europën, janë ata, domethënë që nuk bëjnë politikë dhe ata që shkojnë me një këmbë në Europë, sepse atje me vërtet nuk shkojnë thjesht për gjendje ekonomike. Unë nuk jam nga ata që besoj kurrë në botë që shqiptarët lëvizin thjesht për arsye ekonomike, shqiptarët lëvizin sepse kanë një mur përpara, nuk respektojnë të drejtat dhe tani realisht shohin të mërsirë. Kjo është arsye sepse ikën. Dhe sigurisht derisa shkojnë në Europë tregon që ky popull e do Europën, dhe Europa për mësh metafora për të takuar shtetin. Eksakt, është metafora, tani edhe konkretisht, po është metafora e një jete të denjë si duhet ishte. Mirë, kemi edhe një tjetër që është nuk mund të mungonte zonja Spiro Pali. Ne kemi një dashamirësi shumë të madhe në program për zonjën Spiro Pali. Me si po presim me qëra fjala që të vinë në program, shikoni se çfarë ka thënë, një gjë shumë interesante. Në samitet të tilla është mirë që shqiptarët shkojnë të bashkuar, të shkojnë me një qëndrim të qartë dhe mos t'i përdorin bisedat e brëndshme të tyre samiteve, apo trendet e caktuara, apo ato që janë thënë, për të fituar kredo politike. Shpesh kredo të rreme, të pavërtet dhe të keqformuar. Do me thënë, nga ideja që në Shqipëri ka një grupim që është kundër Europës dhe vetë kundër Shqipërisë, me sa duket, majoranca dhe kupola e qeverisë së saj ka një problem që ne në Europë nuk shkojmë me një mesazh. Unë kam një pyetje këtu për ju, zotrinj. Do me thënë, midis çdo gjëje dhe gjithë shkaje, mund të arrijë deri atje sa popullit dhe forcave ndryshme politike në Shqipëri t'i kërkohet vejnë edhe me një mesazh atje. Si me thënë, do vish dhe do jesh edhe me një mesazh. Pa nuk është kjo në fakt një tregusi, një situatë jo të shëndetshme aktualisht, nuk është tregusi kryesor? Ajo që thot nga nën teksti zonja Spiro Pali është që ka biseda prapa kulisave, që kjo ndodhë politikë është e njohur, po i bie që bisedat janë shumë të ndyra që nuk u dashkan nxjerrë në publik. Kështu që fakti që ajo është kaq shumë e shqetësuar për bisedat që kanë dalë nga prapa perdeve, do të thotë që diçka funksionon shumë keq. Ose që gjithçka që thuhet ndryshe në Shqipëri dëgohet me një vëmendje shumë të madhe në institucionet evropiane. Po më shqetëson kjo në teksti pas fjalëve të saj më shumë se sa fakti që na që kanë hapur pejtat e lakrorit në mahall. Do të thotë që mund ta themi për shkakun që kur kam qenë në Bruksel kam patur mendimin që Shqipëria nuk është gati për të hyrë në Europë dhe Brukseli gjithmonë nuk ka mundur të kuptojë se kush janë djajt e vërtet të vendeve të Ballkanit dhe me një pjesë prej tyre janë martuar për interesën e statukuove. Të jem unë val një nga këta që dërdëllisin brënda kundur interesave të Shqipëris, mos jetë t'i vinë? Unë jam nga ata që mendoj që një parti politike që ka i konsekuensë programit vetë me emancipimin dhe me integrimin e Europë, për mua dojtë i bjerë shumë fort partisë të bëthënë që nuk e mbështetë dhe programit dhe ku qëkën e Europë të bëj kritikën për këtë gjë. Ama, duhet të regoj që ka i konsekuensë mes programit vetë dhe integrimit e Europian. Jo, i bim partisë, jo kjo përdorja politike, kjo është kësheron, po fund faj është faj e tyre se kemi ne këtë gjë. Pa një qëfë se këta nuk arrinë do të më marrë vesh pakën dhe lojnë ta bënë mënyrë koherente, atëherë këta ose janë pa aftë, ose cinizmi shkonde në atë pikë, dhe më thonë, ta s'kemi mund në respektit fare për njëzit. Ose janë këtë si shtamatorë dhe bëjnë cinizën me gjyra që janë shumë të shender për ne, dhe më thonë, dhe më thonë, këtimi në integrimin e Europë është me vërte i gjë rëndësishme. Madhore është. Nuk mendoj se është zidhja, në kuptimin po është gjë shumë rëndësishme për ne edhe për arsye historike e tjera e tjera. Në momentin që tallen kaq keq me këtë gjë, tregon që këta kanë nik. E ndjenti Andi që ti je gjithashtu në këtë grupimin e forcave të brendshme që nuk e duan integrimin në BE? Jo, nuk ju as pak. Unë jam
si gjithë shqiptarët emigrantë i orëve të parë që 90-të në dy korrikut, e gjë e vetme që kemi kërkuar e para ka qenë shëmbja kufive një herë, dhe unë s'kuptoj simpatinë që kanë disa shqiptarë për ca parti populiste si Lega Ambiente, domethënë që na kanë nxi jetën në Itali, na ka domethënë zgjidhja të. Kjo është ndryshime psikologjike interesante, kjo si kompleksi i Stokholmit. Stokholmit, falni. Kompleksi e di. U si harruan ato të vdekurit e kanalit të Trantës, e kuptoj ku dëgjoj me Z dhe kryeparlamentarja që ishte dhe përfaqësuese e Lega Ambientit, si thoshte për shqiptarë, domethënë leri aty të desin det. Nëse kjo është temë debate, ajo që më shqetëson mua midis Ramës dhe Aradina, në këtë mes është mungesa e komunikimit midis dy liderëve shqiptar, dy liderëve politik. Ka një përplasje të fortë duket midis dy botëve ndryshme dhe një njohje e madhe me një realitet që ne nuk e dinim. Ne kujtonim se ata kishin një bashkëpunim shumë të mirë apo jo. Këto mbledhjet në përpejra e në përshkodra jepin përshtypje sikur gjithçka ka qenë impresive, ka qenë koreografuar. Por ka dy qasje komplet ndryshme që këtu kemi një qasje kozmopolite të Ramës për hapin e kufive me Ballkanin, për të bërë lideri rajonal, lideri botëror dhe për të qenë lojtar në rajon, kurse Ramushi që ka një qasje më patriotike, po themi sovranista, është njëri që vjen nga lufta. Kështu që unë në këtë rast unë jam me Ramushin, pse? Për arsye sepse nuk mund të vi hapja kufive kështu sa me sot e nesër kur plagët e Kosovës janë akoma të hapura, kur janë 20.000 raste të përdhunimit në Kosovë të grave kosovare dhe nuk kemi një politikan sërb që i të kërkuar në ndjes popullit kosovar për atë çfarë i ka bërë. Mbasi do ishte ndryshe, po të kishte qenë Gjingjiç, i cili ishte politikan liberal, i hapur, më modern dhe kjo mbasi do ishte. Por për fat keq në Serbi, si duket që kanë ADN-n e serbëve apo të racës slave që janë popull kështu shovinist, popull shovinist, dhe si duket fatkeqësia jona është që kemi një lider të tillë shovinist nacionalist, do jetë shumë e vështirë. Shqapa e kufive do kërkoj vite shkëmbime rinore, kulturore. Se unë nuk e mora kështu atë pak a shumë serin mua më duk sikur fliste për fuqi për diskursin e brendshëm. Se nëse do pastaj ka komplet tjetër përgjigje, nëse ato kulte e fjalës. Shikoj, këto janë këndvështrime që të gjitha vinë me një janë aplauzibël në të drejtën e tyre reale, por me që ti përmendë më të drejtë kryeministrin Haradinaj, jo më lart se sot para ditë kabineti i tij ka konfirmuar që ai do të vijë të hënën që vjen në program, do të kishte qenë mirë të vinte sot në fakt ku edhe diskutimi ka qenë më i nxehtë, duke filluar që nga batutat e supozuara që ishin jashtëzakonisht simpatike, vërtetës diçka gabim ka qenë aty me dimensionet, qoftë edhe me emërtimet, por ja vlen që kjo pyetje t'i bëhet kryeministrit të Kosovës, i cili ke shumë të drejti, Andi, për momentin ka mbështetjen tonë për një qasje të ndershme, patriotike, burrore, për mbrojtjen e interesave territoriale të vendit të tij. Do kisha dashur shumë që këtë kryeministër të kishte dhe Shqipëria, por që ne do takohemi sërish të hënën që vjen deri atëherë, paçi një javë të mbarë.